Shikues të nderuar, ju përshëndesim, jemi rikthyer sërish në aktualitet për t'u ndalur tashmë tek zhvillimet më të fundit mes Kosovës dhe Serbisë. Do ndalemi tek eurodeputeti austriak Lukas Mandl, i cili ka kërkuar heqjen e menjëhershme të masave ndëshkuese ndaj Kosovës dhe ai ka theksuar se masat janë të padrejta, veçanërisht në krahasim me mungesën e sanksioneve ndaj regjimit të presidentit serb Aleksandar Vuçiq në Serbi. Ndjekim insertin dhe rikthehemi. Eurodeputeti austriak Lukas Mandl ka kërkuar heqjen e menjëhershme të masave ndëshkuese ndaj Kosovës. Ai theksoi se masat janë të padrejta, veçanërisht në krahasim me mungesën e sanksioneve ndaj regjimit të Vuçiqit në Serbi. Disa ditë para përfundimit të mandatit, ish-shefi i politikës së jashtme të Bashkimit Europian, Josep Borrell, rekomandoi që Kosovës t'i hiqen masat ndëshkuese. Megjithatë, jo të gjitha shtetet e bllokut u pajtuan për heqjen e tyre, prandaj ato vazhdojnë të mbeten në fuqi ende sot. Së fundmi nga Brukseli është bërë e ditur se masat do të hiqen vetëm nëse realizohet një transfer i rregullt i pushtetit në veri. Ndërkohë eurodeputeti austriak Mandl ka kërkuar që këto masa ndëshkuese ndaj Kosovës të hiqen menjëherë. Ai ka thënë se po punon që Kosova dhe Serbia të kenë një të ardhme më të mirë, ndonëse ka theksuar se Serbia po bën hapa prapa në aspektin e demokracisë. Kujtojmë se masat ndaj Kosovës ishin vendosur në qershor të vitit 2023, si përgjigje ndaj përshkallëzimit të situatës së sigurisë në veri të vendit, ku kryetarët shqiptarë në rrethana të tensionuara morën detyrën për të drejtuar katër komunat veriore. Mirë, kemi ndjekur insertin dhe për të diskutuar ditën e sotme mbi këto zhvillime, kam të ftuar zotin Isen Berisha. Zoti Berisha, ju përshëndes kënaqësi. Përshëndetje edhe për ju. Zoti Berisha, ta nisim pikërisht me insertin dhe me atë që ka deklaruar eurodeputeti austriak. Si e shpjegoni faktin që tashmë masat ndëshkuese ndaj Kosovës vazhdojnë të mbeten në fuqi, ndërkohë që disa shtete të Bashkimit Europian refuzojnë t'i heqin pavarësisht edhe rekomandimeve të fundit? Tani e para heqja e masave në mhm. logjikën më të thjeshtë ndodh kur heqen shka, shkaqet që i kanë vendosur ato masa, apo? Mm -hmm. Borrell atje doli në fund mandatit ka deklaru se Duhet t'i heqen masat, po Borrell dhe Lajçak i kanë vendosur këto masa. Qartë. Procesi politik që kanë udhëhequr ata të dy, e që ka qenë dështim diplomatik i Bashkimit Evropian në këtë proces, kthim mbrapa i tërë procesit dialogut nga një marrëveshje all in one me njohjen, e mbani në mend këtë proces, procedurë se ne nuk mund t'ju ikim këtyre proceseve se si kanë ardhur deri këtu. Ë S'di a jemi në linjë prapë. Po, po, po. Po nga ajo all in one ndodhi rikthimi i procesit pas ardhjes së qeverisë Kurtit në pushtet, mm -hmm. në reformatim dialogut dhe të gjitha marrëveshjeve dhe u larguan edhe nga marrëveshja e Washingtonit, edhe nga all in one me njohjen e Brukselit që e zëvendësoi atë të Washingtonit dhe kaluam në një marrëveshje, një plan franko-gjerman përmes zotit Borrell dhe Lajçak mhm. dhe një statut të Bashkimit Evropian që krijon një autonomi territoriale politike atje, por edhe planin franko-gjerman me pikën 7 që po ashtu promovon e, një eksterritorialitet për gjitha lokacionet e objekteve religjioze dhe vendimeve tje, vendbanimeve tjera në brendi të Kosovës, që do të thotë e dezorganizon aspektin kushtetues. Tani deklarata e zotit Borrell, si duhet merret? Si një retorikë për ndonjë votë nëse i duhet prapë, se unë s'besoj që garon më për Parlament Evropian, mm -hmm. apo për të mbuluar moralisht dështimin diplomatik që ka pasur në procesin e dialogut, ndërmjetësimit dialogut në Kosovë. Kjo është logjika dhe nëse mani në mend kur ka ndodhur Banjska kam thënë, kjo është skenari katërshës që ulen po. në Bruksel. Mm -hmm. Borrell, të Lajçak, Vučić edhe Kurti për të mbuluar dështimin diplomatik në dialogun në Kosovë. Dhe shkaqet që sollën deri tek tek masat ishin pikërisht zhvillimet zgjedhore në veri, mhm. kur me 200 vota, 180 vota për saktësi, u zgjodhën katër kryetarë komunash, që në aspektin kushtetues dhe ligjor ishin gjithçka okay, ashtu u pranuan edhe nga mbikëqyrësit ndërkombëtar fatkeqësisht, por legjitimitet politik nuk kishin sepse janë 45000 votues që janë komunitete tjera. Qartë. Tani jemi në situatën kur flet ky zotëria se duhet heqen, Mirëpo mos harrojmë se në Bashkimin Evropian ka shtete që nuk e njohin pavarësinë e Kosovës. Mm -hmm. Dhe ashtu siç nuk kanë kurajo ta njohin Kosovën, tani do ta majnë peng të masave në qoftë se këto varen nga vetoja ose në qoftë se varen nga qëndrimet individuale të secilit shtet. Pra, ky është kurthi ku e kanë futur Kosovën edhe qeveria Kurti aktuale, që qytetari nuk e lexon, sepse këto janë tema jashtë të domenit të halleve që kanë ata sociale, ekonomike, rruga, infrastruktura, ju e patë dje, pat mhm. vdekur, pat bllokada, u dash mi mbyll shkollat. Pra kjo është gjendja infrastrukturore në Kosovë dhe qytetari i preokupuar me këto tema. Kur vjen puna te votimi, qytetari mbulohet me propagandën e këtyre që udhëhiqen me logjikën e komiteteve qendrore të këtyre hershme, siç ishte deklaratat e ministrit të Financave, mhm. që thoshte opozita duhet të marrë pjesë, dhe ata kanë detyrë të votojnë dhe çka të votojnë? Një vendimmarrje të imponuar që po pretendojnë këta ky spektër politik që ka marrë shumicën, pra është parti e parë, me duke imponuar vendimmarrje dhe që udhëheqen me logjikën e komiteteve qendrore që dikur i kanë sjellë politikat e gatshme dhe deputetët vetëm e kanë ngrit dorën se dhe ata kanë qenë të zgjedhur në në frymën e komiteteve. Pra, kjo rrethona e këtyre interpretimeve të heqjes masave duhet ma së pari t'i kthehet asanimit të shkaqeve. Asanimi i shkaqeve a do t'i bind zotëritë e Bashkimit Evropian që individualisht marrin masa. Kalimi ishte një kusht atje përmendet mhm. dikush në deklaratë në këtë hyrjen, kalimi i rregullt i pushtetit në veri. Po. Tani atje ndodhen zgjedhjet. Mhm. Dhe në këto zgjedhje fituan subjektet që e kanë edhe komunitetin shumicë, që janë serbët e tjerët. Mirëpo, çfarë, a ka një kalim të pushtetit rregullt, s'ka nevojë pas kalim. Sepse me, me fitoren e zgjedhjeve, ai që ka fituar zgjedhjet, e pranon detyrën. Mhm. Dhe shtrohet çështja se këtu duhet me pa defektin që ju bë Kosovës, dëmin që ju bë për 5 vite. Edhe nga dialogu i Lajçakut e Borellit, po edhe këta zot ky zotëria që ka përfaqësuar Kosovën, kryeministri Kurti. Çka kemi pas 5 vitesh? Çka fitoi Kosova nga ajo kryeneçësia, ato veprime patriotike në thojza, ai heroizëm nëpër veri i atyne sherifëve të policisë e pushtetit lokal ai si i kanë emrat Krasniqi dhe ai Sveçla. Çfarë fitoi Kosova? Mhm. Ju Përveç thoni se izolimit nga çfarë Bashkimi çfarë ka Evropian, ndodhur tani mbas sanksioneve 5 nga BE vitesh? dhe një situatë kur as nuk të heqen masat Mhm. edhe të marrin peng shtetet që s'ta njohin pavarësinë edhe s'kanë me të heqë as masat. Kjo është ajo çfarë kanë rezultuar nga 5 vjet qeverisje të zotit Por Kurti. çfarë do ndodhë zoti Berisha nëse këto masa do të vazhdojnë edhe përgjatë viteve të tjera, pra cilat do të jenë pasojat për Kosovën? Pasojat, pasojat e para janë 200 miliona, sa u përmendën, mm -hmm. në, që qëndrojnë në këto mbështetjen e Bashkimit Evropian për përgatitje për integrime ku ta di unë. Pasojat tjera janë të milje, sfidat e mileniumit janë me qindra miliona që kanë qenë për rregullim, kryesisht rregullim të jetës qytetarëve, se po i shoh objektet nga mm -hmm. e, jashtë vetes, Janë shndërru sikur ato objekte të lagjes vjetër ka medreseja, ka shkolla bashkuar që mhm. janë të kohës Kinës, a të Rusisë, a kush i ka ndërtu mas pari në Tiranë. A po kupton? Mhm. Pra, kjo, këto janë pasojat. Pasojat shkojnë tek qytetari, pasojat nuk i pësojnë as deputetët se për çdo nënshkrim aty e, marrin me mijë euro atje në llogari kur dalin në bankë. As për kryeministrin edhe ministrat e tij që i paguhen edhe si ministra edhe si deputet sot. Pasojat bijnë tek qytetari. Pra pasojat janë bllokimi i Kosovës, mos zhvillimi i Kosovës dhe stanjacioni. Pra status quo-ja që Shtetet e Bashkuara të Amerikës na kanë thënë që nga koha kur ky zotëria prapa shpinës juaj në sond ndërmjetësonte se status quo-ja i shërben Rusisë dhe Serbisë, interesave të tyre. Serbisë sepse është shtet anëtar në gjitha institucionet ndërkombëtare dhe vazhdon zhvillimin dhe e pengon Kosovën dhe Rusisë se don ta ruajë protagonizmin e vet në proceset e Ballkanit sepse e ka e, rrugë për të kaluar në Adriatik, në Atlantik, mm -hmm. pra në strategjinë ose objektivin e dytë strategjik pas lindjes mesme. Kjo është pasoja që e pëson Kosova në vazhdimësi. Qartë, por nga ana tjetër zoti Berisha, është duke përdorur Bashkimi Evropian një standard të dyfishtë, pra duke sanksionuar Kosovën dhe duke mos sanksionuar nga ana tjetër Serbinë, pra megjithëse raportet flasin për regres demokratik në Beograd. Tani, është më se e vërtetë kjo. Mhm. Standardet e dyfishta jo vetëm të Bashkimit Evropian, po të gjithë mekanizmave ndërkombëtarë janë në raport me Kosovën. Mhm. Problemin nuk e kam unë tek standardet e dyfishta të Bashkimit Evropian, sepse ne kemi një aleat të garantuar, një aleat që na shef me një sy ndryshe nga Bashkimi Evropian, i cili është peng i influencimit rus. Mm -hmm. Mene, më duket mos e kem bisedu dhe bashkarisht. Çështjen e. pavarësimit energjetik të Kosovës dhe të rajonit, Po. përgatitjen nga Macron dhe e, si e kishte Merkel, të zotit Kurti, si piunin i cili do ta implementoj politi interesin evropian për pengimin e depërtimit energjetik dhe pavarësimit energjetik që planifikonte SHBA-ja. Në interes të influencimit rus, në një lloj harmonie me interesat ruse në Evropë. Qartë. Pra, e, nuk e kam dertin tani unë te ambiciet e Bashkimit Evropian, se sa për Bashkimin Evropian, as kish ndërhy kurrë në ato, se nuk e ka miratu Këshilli i Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, as nuk i shpall kurrë pavarësia pa ardhur Bush në Tiranë me thonë enough is enough dhe Kosovo will be independent, dhe pa e pas garant dhe shifeni edhe një ilustrim. Sot janë disa komponentë kontingjente të KFOR-it në në Kosovë, të NATO-s. Po. Edhe po të heqën gjithë tjerë përveç amerikanëve, çfarë ndodh në Kosovë? Asgjë s'do të ndodhë. Po u heqën amerikanët, çka ndodh në Kosovë? Hyn Serbia për 24 orë. Qartë. Dhe e merr komplet edhe këta zotërit ikin prej këtu. Prandaj mu nuk më shqetëson se e, mënyra se si sillet Bashkimi Evropian dhe çfarë qëndrimi mban. Shqetësimi është madh. I madh është se si sillet Kosova dhe sa Kosova i ushqen këto objektiva ogurzeza dhe të vendeve të caktuara të Bashkimit Evropian ndaj Kosovës. Dhe se si Kosova, qeveria e Kosovës, në vazhdimësi që nga ardhja në skenën politike e kësaj qeverie me 22 mars 2020, e më pastaj vazhd qeveria e dytë me 21 2021-ën, ka qenë luftë permanente për një duke nxitur anti-amerikanizmin në Kosovë, duke refuzuar dhe penguar çdo objektiv amerikan për Kosovën dhe rajonin. Dhe këtu e kanë etablu dhe kanë vendos në krye të këtij budalleku, kësaj çmendurie rajonale, Albin Kurtin. As Vučići s'është i, foku, i, i etiketuar nga SHBA-t, as kur një lider rajonal. Albin Kurti është e, lideri i anti-amerikanizmit sot në rajon dhe në Kosovë, me qendrën në Kosovë. E Kosova i ekziston, e, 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 mund të mbetet si shtet vetëm në sajë të garancës së Shtetit të Bashkuar të Amerikës. Pra, problemin e kem të brendshëm ne, nuk e kem problemin se disa vende të Bashkimit Evropian se ne e dim cilat janë, sa na mbështesin si shtet, si koketojnë me Rusinë, si koketojnë me Serbinë etj etj. Problemi është te politikë bërja e brendshme dhe orientimi që ky komb, nuk flas veç Kosova, por kombi shqiptar, është e ka bërë një herë e mirë, ai është drejt perëndimit dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Qartë. Integrimet euroatlantike. Këtu është defekti, pra brenda klasës politike të Kosovës e jo tek aleatët evropianë se.